ka vend shumë për të përmirësuar veten tonë në këtë drejtim dhe nga ana tjetër sigurisht që ka vend për më shumë vend si thua për të luftuar këtë fenomen të shëmtuar, më thënë, në pushtetin gjyqësor dhe në mënyrë të veçantë mendoj se ka vend për të punuar më shumë për të rritë transparencën dhe për të punuar shumë më tepër me publikun, me palët, me median, me shoqërinë civile në mënyrë që të bëhen të qarta problemet tona, vendimarrja jonë, të debatohet më shumë për problemet e së drejtës e me radhë. Në fjalën time, vura theksin jo vetëm tek nevoja për të mbështetur këtë, por si thuash tani kemi, si thuash edhe besim për një reformë substanciale, por që sigurisht që duhet të jetë gjithë përfshirëse dhe sigurisht që ne vetë, si konferencë gjyqësore, si mekanizma esencial të pushtetit të drejtësisë, si operator, si një nga operatorët kryesorë të sistemit drejtësisë, duhet të kontribuojmë padyshim në këtë drejtim shumë më tepër se sa që kemi kontribuar deri më tani. Jemi gjithë të ndërgjeshëm se institucionet më të rëndësishme të sistemit të drejtësisë shfaqin dukshëm problematikë në funksionimin e tyre dhe për këtë arsye u bën dhe disa ndryshime në ligjin për përkushtimin e lartë të drejtësisë. Të nderuar pjesëmarrës, të gjithë jemi dëshmitar të një klime të përgjithshme mosbesimi ndaj sistemit të drejtësisë në tërësi. Në këtë drejtim nuk kanë munguar as kritikat e faktorëve ndërkombëtar të shoqërisë civile apo të opinionit publik, të cilat presin më shumë drejtësi dhe eficiencë nga gjithë aktorët e drejtësisë. Ndërkohë, jemi po kaq të vetëdijshëm që ndryshimet e miratuara nuk e zaurojnë thelbin e reformës së sistemit të drejtësisë, por erdhën më së shumti si nevojë për të frenuar funksionimin normal të Këshillit Lartë të Drejtësisë. Këto ndryshime në thelb nuk kanë asgjë tjetër, veçse transpozimin e dispozitave të akteve në ligjore që vetë Këshilli Lartë i Drejtësisë ka miratuar me vendimet e vet, por faktikisht që nuk i zbaton. Ligjëri parashikoi qartë që anëtarët e Këshillit Lartë Drejtësisë të zgjedhur nga Konferenca Gjyqësore Kombëtare të mos transferoheshin ose ngriheshin detyrë gjatë ushtrimit të mandatit të tyre, si dhe një vit pas mbarimit të këtij mandati. Kjo me qëllimin e vetëm për parandalimin e konfliktit të interesit, pasi në praktikën e deritanishme ka raste të promovimit të vetë anëtarëve të Këshillit Lartë të Drejtësisë për gjatë ushtrimit të mandatit të tyre, siç është rasti i emërimit drejtorit të Shkollës Magjistraturës apo emërimit një anëtari të Këshillit Lartë të Drejtësisë në Këshillin Drejtues të Shkollës Magjistraturës.